Këto ditë ndodhet në Shtetet e Bashkuara një nga bashkëthemelueset e Lëvizjes Shqipëria Bëhet dhe veprimtare e shoqërisë civile, drejtuese e rrjetit të grave për barazi në vendimmarrje, Edlira Çepani, të cilën e kemi të ftuar sot për një bisedë në studio. Mirëse vini në studion ton, faleminderit. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, shumë kënaqësi. Zonja Çepani, si një nga bashkëthemelueset e Lëvizjes Shqipëria Bëhet, cilat janë synimet, objektivat e kësaj lëvizje në relievin politik në Shqipëri? Në fakt është kjo është një lëvizje që ka ardhur një moment shumë specifik edhe të vështirë në Shqipëri dhe objektivat kryesore janë të fuqizojë zërin e qytetarëve nëpërmjet ndryshimeve të legjislative për sa i përket zërit të qytetarëve në politikën shqiptare, për sa i përket katër pikave të rëndësishme për mendimin tonë, të cilat fuqizojnë qytetarët. E para ka lidhje me votën e diasporës dhe atyre shqiptarëve të cilët jetojnë përkohësisht apo në mënyrë përhershme jashtë vendit. E dyta ka lidhje me ligjin për referendumet, i cili në fakt ende nuk e kemi sot në Shqipëri dhe qytetarët nuk kanë një zë për të kundërshtuar apo për të aprovuar ndryshime të rëndësishme, qoftë lokale apo qoftë kombëtare. E treta ka lidhje me fuqinë e qytetarëve për të vendosur përfaqësuesit e tyre në institucionet legjislative, në parlament, duke kërkuar lista të hapura dhe ndryshimin e sistemit zgjedhor në mënyrë që fuqia e votës dhe zëri i qytetarëve të dëgjohet në mënyrën e duhur, jo fatkeqësisht siç është sot, ku ne shohim lista të mbyllura ku janë kryetarët e partive që vendosin dhe ku kemi deputet dhe përfaqësues të cilët nuk janë aty për shkak të votave që kanë marrë nga qytetarët, por për shkak të pozicioneve që kanë patur në listë. Dhe e katërta është depolitizimi i administratës zgjedhore, sepse është shumë e rëndësishme që në rregullat e loje, çdo loje, ai që është arbitri duhet të jetë përtej skuadrave. Kështu që besoj se kjo do të rikthej edhe qytetarëve besimin tek procesi zgjedhor dhe besimin tek fuqia e votës tyre dhe fuqia për të patur një zë për sa i përket vendimarrjes edhe në zgjedhjet lokale edhe në zgjedhjet parlamentare. Zonja Çepani, ju jeni lëvizje, po pse të mos shndroheni në parti politike? Edhe partitë politike kanë programe të ngjashme dhe synime të ngjashme. Synimet tuaja ndoshta do të ishin më të lehta për të realizuar si parti politike apo jo? Ky është një proces në fakt i cili ka nisur si nxitje nga qytetarët, nuk ka nisur si iniciativë personale një grupimi të vogël njerëzish, po ka nisur si një nxitje e shumë qytetarëve në çdo cep të Shqipërisë dhe në çdo cep të botës për të patur ndryshime të cilat garantojnë garën, të cilët ne kemi humbur praktikisht në Shqipëri, meritokracinë dhe garantojnë që kushdo të jetë pjesë e procesit të ketë një zë qoftë si votues dhe nga ana tjetër të ketë dhe një mundësi qoftë për të garuar, pra për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Kështu që është pikërisht prandaj nisi si një lëvizje e cila hap pas hapi duke respektuar të gjitha hallkat ligjore dhe shoqërore do të ndërmarr të gjitha hapat të nevojshme për të bërë këto ndryshime legjislative, të cilat, siç e thash, janë të rëndësishme dhe janë vitale për Shqipërinë në momentin ku ndodhet, ku votuesit e kanë humbur shpresën se mund të ndikojnë në ndryshime politike, kanë humbur shpresën se vota e tyre numërohet, ka vlerë apo edhe që përzgjedh personat e duhur. Dhe pikërisht prandaj, për çdo votues, për çdo shqiptar i cili ka diçka për të thënë, jo vetëm gjatë zgjedhjeve, po edhe nëpërmjet referendumes, që tham, kjo është një fuqi më tepër e cila jep mundësi të gjithë atyre qytetarëve që të flasin në mënyrën e durë dhe të thonë zërin e tyre. Po zonja Çepani, le të kalojmë te një nga çështjet kryesore që të lëvizjes tuaj. Këtë muaj ju dërguat parlamentit projekt propozimin për votën e diasporës. Këqëzoja shprehur se amendamentet ligjore për të garantuar votën e diasporës duhet miratohen brenda janarit të vitit të ardhshëm pra. A jeni optimiste që një gjë e tillë do të zbatohet, pra një detyrim që edhe vjen dhe nga gjykata kushtetuese? Në fakt, në qoftë se është një detyrim që vjen nga gjykata kushtetuese, shteti është anti-kushtetues në qoftë se nuk e zbaton. Ky është një kërkesë tashmë prej shumë kohësh, jo vetëm e diasporës shqiptare, por edhe e lëvizjeve të ndryshme dhe të gjithë atyre që kërkojnë ndryshime cilësore në Shqipëri dhe siç e thash, që kërkojnë të zbatohet kushtetuta, sepse pjesë e kushtetutës së Shqipërisë është që çdo shqiptar kudo që ndodhet ka të drejtë të zgjidhet dhe të zgjedh. Dhe ky është hapi
i parë dhe arsyeja për cilën është bërë. Me ndryshimet, nëse nuk ndodh. Në ndryshimet e kodit zgjedhor të vitit 2020 u integrua një ne në kodin zgjedhor ku parashikohej vota e diasporës. Dhe problematika që ne kemi deri më sot është që nuk janë marrë hapa konkret për të garantuar procedurën se si vota e diasporës do të bëhet. Dhe vendimi i gjykatës kushtetuese i vitit 2022 jep kohë deri në 13 janar që kjo vot dhe kjo procedur të garantohet. Dhe pikërisht prandaj, neve me një grup juristës dhe ekspertës edhe nga Shqipëria dhe nga diaspora, krijuam të gjithë draftin ligjor për ndryshimet e nevojshme ligjore që kjo vot të garantohet në mënyrën e duhur dhe me specifikat e duhura. Kjo u dërguar parlamentit për t'i kaluar hallkat një nga një dhe për të respektuar të gjitha procedurat ligjore, ju kalua të 140 deputetëve të Shqipërisë, cilët mund të marrin një iniciativë pra që të por realizohet. Nëse nuk realizohet, hapi imitation në muajin janar do të jetë marrja 20.000 firmave, e cila do të kalojnë në parlament më pas si një iniciativë qytetare. Kështu që ne nuk do ta lëmë kaq, do ta çojmë deri në fund, derisa të bëhet realitet për gjithë ata 1.7 milion shqiptarë të diasporës, të cilët jetojnë jashtë Shqipërisë dhe kanë dëshirën për të kontribuar për vendin. Zonja Çepani, nuk duhet lë një çështje tjetër të rëndësishme pa trajtuar shkurtimisht, ju keni qenë aktiviste prej kohësh për gratë në Shqipëri, dhe megjithse pjesëmarrja e tyre në politikë është shtuar, pra problematikat ngelen, si për faktin se disa politologë thonë se roli i tyre disa herë është në numra më shumë, edhe për gjendjen e gruas në Shqipëri. Si e shikoni këtë situatë? Është shumë e rëndësishme të kuptojmë që hapat shumë të rëndësishëm që janë hedhur për sa i përket përfaqësimit grave dhe vajzave në vendimarrje në Shqipëri i kanë dhënë një fuqi zërit të tyre, sepse është shumë e vështirë kur je një ose dy zëra brenda institucioneve dhe kur tashmë je më shumë se sa 33% në parlament edhe më shumë se sa 49% në këshillat bashkiak në Shqipëri. Kështu që ky është një hap i parë dhe shumë i nevojshëm i cili duhet të ndërmerret, por nuk duhet mbetet këtu. Fuqia dhe barazia gjinore, fuqia e grave dhe vajzave në vendimarrje duhet të vijojë më tej me heqjen edhe barrierave të tyre për të pjesë e vendimarrjes dhe me një zë të fuqishëm dhe më të bashkuar të tyre përtej bindjeve politike apo përtej zonave dhe komuniteteve që përfaqësojnë për kauzat përcaktuara. Dhe kjo nëse vini re ka ndodhur dhe pak nga pak shtyhet edhe që të ndodh. Një nga shembujt më interesant që sjell rrjeti barazinë vendimarrjes, pikërisht bashkëpunimi i vajzave dhe grave, 50% nga e majta, 50% nga e djatha, për kauzat përbashkëta edhe për të mirën e komunitetit. Po, zonja Çepani, ju faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit juve. Shumë mirë.